Sad se kroz zapašen školu. Škekšan. Ić. Siješ nam. Ićemo sad put. Što boj? Të dashur nxënës e pedagog, gëzuar vitneri, ju uroj sukses në shkollë, në punë, në jetë, shtytoj zemra. Erda për ty. Se më drejtë nuk përmbesohet, e? Përse? Ti e di, unë jam ndryshe. Si ndryshe? Si jam nga ta shëmbullorët. Do t'ish më mirë të valzohet me ndonjë prej tyre. Unë nuk të mora këtë. Ti se si ke ndryshuar. Ke qef se duke shë originaj. E pse talësh? Të bëtojmë që nuk talë. Po ti që përë? Ishë më zi? Cili është këmë më talë? Një shokë një përë. Po, më shkele këmë. Më falë, po dashë. Beso, pse së këtë? Jo, thua njërë pse amë originaj. I pash në të të tua. Kimia dhe fizika pa kalushëm, historia dhe letërsia 8. Se, po që pun kishe ti me notat e mija? Nuk bëra më në gjithë keqë. Falem dhe. Ej, vazhdimi tjetër se e lam bisedën për gjysëm, e? Mirë. Hajde, mbrëdi, mbrëmjes, hajde. Dhe e gjenë nënës? Jo. Do të vionë vetë të bisedoj me ta. Atë nuk duhet të këshit vëtuar. Me sigurit do të bëjnë i shërë që do të nëjë plishim për një. Unë e porosita i të ketë kujdes për sësaj që ndodhi. Po më përqenë, kërceve bukër me advajzën, e? Qëke kështu? Së nduk është një? Masë që? Në gjamë duku nga stadiume, bëndoj në nëngjërën e matarë. Eh? Mirë, mirë. Kam diçka për tënë. Masë rrishtë u bëmë i shka. Gjo s'pa i. Dukë njërë më vonë, masë e marëm shpejt. Eh? Dhe për diqë. Që të dy pa shans. Kemi marrë përsi për të të ndreqim. Me gjithse fyre që i bërem mësëse Zhanit ishte papranueshëm. Nuk i lejot një të rrisit ty të karikaturoj mësësen e ti. Ne do të bëjmë që mos që ti të mësosh të sillesh në shoqëri. Të fitosh disa shprehje elementare të edukatës. Cili? Ti e një idiot. Ashtu? Po ti na falenderove atë ditën mbledhje që të ta mdorëm. Do me thënë, për këtë i kënë që të bëmë. Dhe za duke ti akoma pas ke nevoj për mbledhje të tjera, vëlla.
Pas ke pyrë duhan. Jo. Në base a shumë u duk mua. Qa kishe për të më thënë? Mësojmë bashk. Si në të dy? Po e kam sinqerisht. Më shirë për të rëzuarit. Beso më për flasë seriosisht. Në njemi që fëmi bashk. Shtë duhet i apështë e lashe vetës kotë. Po ti e di që unë matematikën dhe fizikën i kam mirë. Kush të lejon të vyosh të tjerë t'ima, ha? That's good, Wes. Hyrë për lapë. Ja! Qa shokë është jemi, ma. Zbëm do të njëri u një hapë me ju, jo të bëj një punë me leverdi. Se bëj mërdjarë më gëhyrë në zëmër, ba. Kritik në mbledhjen e organizatës. Ndërsa, përsa i përket incidentin e mbrëmshëm, fajtor nuk isha i. Mjaft më me autokritikat e tia. Një minutë, ju lutem. Çma sa propozoni? Një njeri që bën karikatura të tilla. Që pin duhan, që pin alkol, që rrihet me shokët, që shkon dobët me mësime, që është këshilluar dhe paralajmëruar disa herë nga ne këtu, nuk mund ta kuptoj se si mund të qëndroj ende në këtë shkollë. Unë propozoj përjashtimin e tij nga shkolla. Më lejoni ju lutem të them se jam një mendje me ato që tha shoqja Zhani. Veprimet e besimit janë të rënda. Bile do të thonja të dënushme. Mirë për çdo bëjmë me të. Ti bim shkurt, ta përjashtojmë nga shkolla, apo të bëjmë një punë më intensive me të. Ju e dini se ai kalon një situatë të rëndë edhe në shtëpi. Urdhrone. Erdha për besimin. Mos u shqetësoni. Nga shkolla. Pse e vendos që t'i japim dorën edhe një herë? Gëzuar. Faleminderit. Nuk e kuptoj ç'po ngjet me të. Ju keni të drejtë, profesor. Kote fundit është mbyllur në vetvete. E pyes, i flas, nuk më përgjigjet. Ju e dini që ai nuk e ka dhe aq të lehtë në këtë shtëpi. Kjo është fatkeqësia. Ngrofsinë familjare që nuk e gjen këtu, do ta kërkoj diku tjetër. Mos harroni se është në moshën më kritike. Unë jam nën. Dhe do bëj çështë mundur. A i ju dënë shumë. Ju që mënë. Ju dënë më shumë nga të gjithë. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Po të të bjerë kueke. Tani të të bjerë. Ashtu, ha? Se s'lua që bredë rrugëve. Amet, më mire lëmë të bisedë. Sigurisht. Gjithmonë do ta marrësh në mbrojtje rrugaqin tënd. Amet,
A i është rrugaqe dhe shkua rrugaqet. Lutem shumë ule zëri se po në të gjoni dhe komëshin. Njeri që së mëson, që pin duhan, që bën poshërësia në shkoll. Ti më përpare doja të Ahmet. Kur? Atere kur më doja dhe mua. Kërë diti se mund më prishë edhe fëmijët e mijaj? Po këta janë edhe të mitë. Jo, jo, së shashtu. E sho, që ti bëmë më shumë për të. Mos, mora, Ahmet. Hajde. Erë dhe bukurash, në? Të mori uria. Hajde, ushqiu, ushqiu. Ushqiu, se punon Ahmeti për ty. Falemderit, por nuk kam edhe pensionin e ti medi. Shuar pensionin, mor harë. Mor e bandit. Ku vete? Qo e mërdojnë? Ahmet! Qo e mërdojnë, morit? E ti qo e mëjnë? Toj pas ke shpan. Do ta kjesë të atë vështirë sa të marrë shkollën, pas taj. Ti tani e gogja djallë. Po të las hapur si burri burri. Më kupton? Po ju dëgjoj. Ti e di. Unë edhe rekte pensionin ti kam dërguar regullisht. Dhe përpikjem dhe të bledhe në e Romë, se e shose ke nevoj. Por ama dhe ti duhet më kuptosh drejt. Fol më hapur. Hapër për të lasë. Shiko këtu. Çdo afrimi jonë të këtë mitë në familje ka ndikuar për keqë. Gjelozije, keqë kuptimi, tjera si këto. Ti të një e i mënë qërë dhe i kupton vetë të gjëra. Dhe, as vetë nuk e ti pse erdhët e këty. As e shtyrë nga dëshuria për babanë. Beso! Të gjomë! Nuk duha të digjojma. Beso! Më vjen keq që ke lënë në mendim. Besto! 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 Gazi, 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 gulja, gulja. Ah! Poi pa kushin, poi, ha? Ha, poi ven giro.
E mirë, vazhdo. Qëfar kishe për të më thënë? Asi gjë me rëndësi. Po në vogël fare. Tu edhe që një pagot fejvorë si me në tjera. Bëndot? Po si? Vetëm se është puna e shkollës edhe shpis. Fundja në shpi po them që isha nga babaj. Sa për shkollën një ditë është aja. Të punon mundja qera ta, e? Do kisha qef të shkoja vetë, po s'kam që bëja saj plakës, s'ma do fale dhe të fejurën time. Edhe nuk e prish dot. A është pako e madhe? Ja, një dhurat e vogël për të të lindesh. Meri. Jo, jo, nuk i marë. Meri. Po lëri të një? Meri të duon e do meri. Ti marë djallë. Jam një mikë i spajut, kërkoj bukurien. Ashtu? Hajde. Hyrë brenda. Një miki spahiut. Ka ardhur për ty. Ja erdha. Qënë ka i ri, mojaldës? Këto i keni nga spaju. Faleminderit. Qa ka këtu? Riri. Edhe ti, mërdial?
Pse serdhe shtu? Ashtu më ndodhë. Të pritë edhe mas ditët më sanë. Pse serdhe? Po ti qëfar ke këshu? Qëfar të ndodhër? I që asja. Ti sigur e prishu në fityr. Asja shu të duke të vesë. E ngritët? Ishte pregatitur mirë. Ashtu? Duhet marrë në tension. Vazhdimisht duhet në bërë pyetje frontale. S'kemi pun tjetër, ne vetëm të merrim me besimin. E po, kjo është puna jonë. Beso. Qa? Shiko që mrekulli. Një të rëndafil. Besim. Fali minutë. Prit, prit. Po prit, kush ka? Ja. Faleminderit. Po kjo? I qazje, një borgjë vogël për të rëndafilin. Po besa i largohemi se për ne përflet. Besa, jam shumë e gëzuar sa. Pse kështu? Më ka gëzuar teta që more ti. Desha të ngrisha dhe në fizikë. Hajtë themi nga kjo rruga këtej. Pse kështu? Cili është kjo? Nësë është kjo e tipi mbrëmjes? Besa, ti pra vazhdo në shoqërohesh me të? Tjeshe, unë kam shumë të këqija. Nuk është fjala thjesht vetëm për një cigare. Po mirë, që të shtynë ty të merësh me mua? Mendimi që kam për ty. Cilë? Asë vetë nuk e di. Ti në thelbje njëri e mirë. Ku të dihun? Se si më duket? Askush nuk ka folur në këtë mënyrë me mua. Të keqen. Mirdita, mama. Mirdita, Gjani, mami. Si kalove sot, mirë? Mirë, po ti si e kalove. Që kemi në interes? Shumë mirë. Që ke kështu që e ka që gëzuar, e? Si është puna? Mama, ti e një atë shokun që mësoj unë. Besimin? Po ta, mama, i. Po. Sot a ju ngrit në fizik dhe mori notën 8. Tek Gjani? Po ta mësu se Gjani. O, mund do gjela. A motor e dashur. Mos ke ndërmendi mësosh aty tipi edhe gjërat? Ç'i flet kështu Petrit? Apo don të bësh gazi i botës? Petrit. Ai ishte një shok klase që mësojnë bashk. Ai është një hort. Njerë kujti që punon tek nepa i të zi dhullit. Bile ka të bërë dhe nga shtëpia. Nuk është ashtu. Pikërisht ai është fajtor për gjithë. Mimi, po që sot aty s'do shoh më atë. Morë vesh. Petrit. S'të vjet turp, s'të vjet. Bëni kështu. Mjaft. Se më shiesh. Qërë drejgjën ke kështu? A? Iq ma si që s'kam. Një e mirë. Ashtu. E po pia të re mos qaj kok. Nja këzua. Pra qesh mërë djallë. Po qesh mërë qesh.
Rije dalje, rije dalje. Sad djali mi je djede. Očel, očel. Potič pade. Šef je tu sis. K? Ašnja kuća. Faleminder. Këzuar. Pe. Ashtë i lashë. Ti pëse s'pi? Nuk ndihem mirë. Erdë zonjusha. Do paguani? Do të paguajmë. Sa bëj? Sa bëj? 78. Hajde. Na, meri këto. Qa? Meri tonë më shumë, djallë. Meri tonë më shumë. Jo, asa djeli mi je. Këteo, pa jo, më bëmë këteo, po po. Mirë, mirë. Ndiza. Eci më mirë në këmë, se kemi pyrë shumë, svej. Pas pasuar gollin më vjallë a ip. Opa! Opa! Thank you.
transportove se në të vjetër. Ti bashkë me mua kështu i për njëri me motor. Dhe mos harro se je shoqëruar kaq kohë me mua. Këto nuk duhet i harrosh të gjitha. Ke marrë kaq e kaq para nga unë. Lerm! Edhe koti penalin atë 92 një lojë. Lerm! Ashtu. Dua të tregoj! Dua të tregoj! Jeta vazhdo më ndja. Mos ke frikë, asi që zdo në ndove. Ty do të vazhdo shkollon regullisht, ashtu si kurse dhe unë punë dhe mija. Ki besim të eksoj jo. Vëju, apo mas keni shkuar? Po. Ajde, thash njërë do të bëj vetë pastirin. A më nga dënti? Meriko, hajtë, mos më qesh mua, tile. Hajtë. Hop, hop, hop. Drekë në mirë. Drekë në mirë. Ka fajna jo, që drejgjën këtë takohesh me atë tipin. Prap të kishin par duke pirë. Më lërë qëtë, mos më bezdis më. Do të bezdis dheri sa të mos në gjesh më. Ne jemi shok bashk. Kemi ardhur për besimin. Ky djal është sekretar i rinis. Shkun keni me mua marr vëlla, shdrejkin keni që jemini qepur kështu. Pak halet e lashe tjera kam. A i sot ishte shumë i tronditur. Nuk më duhet fare mua, tronditet apo s'tronditet e. Plasa marr vëlla me këtë njëri, e di shdoj. A i do dru, druri i vjehaku të ti. Ju jeni prind dhe e keni një mua. Por ne mendojmë se duhet bënë më shumë për ta. Po ju shtë bënë ju. Zhde dyrë keni ju, gjanëm. Të rinjë të bëni se hirë, se për fjalë jeni të vetë mi t'ju. Ne jemi shumë të shqetsuar. Po ju mos javeni fajnë shkollës. Për zhëve prim të ti, jeni përgjegjës edhe ju. Ashtu? Do me thënë a i të mëzi jetën mua dhe u të përgjigjen për të. Edhe të gjoni këtu, për të qështë e zduat më shqetsoni më. Aj, miru pafshim se kam punë. Kur me nesilet kështu, kush e di si janë zinë jetën besimi? Apo jo, profesor? Se shpa faja zbesimi. Ne në tha që nuk do shkonte më me atë njëri, nga në tjetë vetë në shpi ideur. Po mirë, profesor, po Ahmeti, pse silet ka qkeq me të? Sepse e i e quen besimin njëri të huaj,
Një penges mardhan me të shoqë. Kjo që dje që në filim, që kur ata u lidhen. Këtu ka të bëhe dhe karakteri, formimi a metit. Vetëm se duhet a duash njëri unë, ta qortosh kur a i gabon, por edhe ta nimosh, t'ja pish dorën gjithë përsosën. Janë pikrisht ato vargjet që na keni mësuar ju, profesor. Ashtu si pika e gryen gurin jo me forcë, por duke i rënë pa pushim. Ashtu edhe njeriu bëhet i ditur jo me forcë, veç me mësim. Besimi. Lërët vi vetë. Beso! Fjallën se nuk do të pinje me cigare, se nuk do të shoqërohesha më me atë nga pjetori e në pjetore. Unë kur se kam vënë dyshim fjallën tënde, por ti na paske gënjur. Profesor. Qfar, profesor? Të të vitë turbo. Nuk e di, më kupton. Ju vetë jeni njëri ndershëm, punëtor. Vetëm se ndaj ti duhet të tregoni më shumë ngrohtësi. Mos u shqetësoni për asgjë. Jo. Ne mund të takohemi përsëri dhe të bisedojmë. E di si, puna është që ne të gjithë së bashku të përpiqemi për ta vënë në rrugë të drejtë. Mirë. Faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Rrugacin tëmë. Qëfar ka ndodhur, Amet? Bredh, bukuroshi. Aja kumble dhe mua më pijen dhemët. Më pijen drejtori. Më pijen dhe në polici. Në polici? Djerë atë shkollës. U shtakshirat ka mund qënë. Mos falë këshumë, vore burë. Më qanë kokën, më qanë. Mos është turë për bëjnë i kanë si botës. Kusë të vjenë turë të rrugacin të fliqur? Mos mërë, Amet, mos kështu dhe ty se më love. Erdhe, bukurosh? Bajda, afro. Qke bërbi? Me kësho që dodhesh? Qërë të rukarë që prej dhe rrugëve! Flip! Mos e prej këti janë, pasmem! Pojmëre! Kam jetë të tërë që s'kam patur punë në policinë, që kam jetuar me tjerësën time të balit, Lishon! E tani u dasha qëkretje për shkakun tërë. Dëmër më qërë! Lishon tërë! A të regomi qepet. Zirë qepet. Qërë shkja? E shikon mëj? Ta u shqej! Ta mbaj edhe me cikare e tepsesin! Ma nuk mu shqen ti. Mos! Tu e kështi të shkep dhe që më thirën policinë të. Mos, a me të lëso djallin, pofte! Mos, se fejtë djallin, pofte! Shpun këtë me të. Ashtu e ka malë. Nuk është. Thank you.
Ndihemo se të pjasë të kërkuar. Adi u shpejt. Odeso! Odeso! Kërgonë me nëse. Besimi. Nuk është? Nuk është, edhe nuk ka për të qënë më kur. Po ku është? Iku. Do t'jetoj më në fund edhe Ametit ditë të bardha me fëmijët e ti. Vja tjeta. Atër, e kishin thirë në polici. Pa kërëndësi ka kjo. Bukurje në kanë arrestuar. Edhe i kanë bërë kontrol në shtëpisë. Po mi s'pa i qëtë me... Ma hasë mollori fjallët. Ka djecë. Po veni. Po shtë duhet. Shtë duhet. Maja, manë më shtë duhet. Mori, dë gjohë këtu. Dë gjohë, nuk vure me në kajta ti. Nuk u shpëton gjë këtyre, ore. Po vlitë. Me në të thonë. Dërma, po mirë, moj, mirë. Mjaftë. Dë gjohë. A me vekt! O, po mirë pra! Nuk po mlenë, nuk po mlenë rahat të marë frë. Ule më zërin, ule më zërin, sa më shkatrove në matë. As të tes nuk po mlenë rahat këta! Kale, u fitu! Qërë më kanë arrestuar, papan? Dhe gjo këto. Duhet urgentisht të shtukim disa gjera që të mos kanë asë një provë për ne. Që ndrejë dhe nuk ardhë. Popullit jeni të arestuar. Merin. Tare. Këtu. Ariana Dune. Këtu. Besim Lame. Këtu. Besnik Mato. Këtu. Dora Lilo. Këtu. Ben Shkurt. Këtu.
fajtor. Jam edhe vet. Pavarësisht se është spahiu ai që më futi në këtë rrugë, unë u tregova i dobët. Meritoj të shkimin më të rënd nga trupi gjikues. Nuk them dot se shokët nuk më kanë qëndruar pranë. Ata më kanë këshilluar vazhdimisht, veçanërisht profesor Mirashi. Ai më ka këshilluar e ndihmuar vazhdimisht. Fatkeqësia ime është se unë nuk u tregova i sinqert me shokët. Po ta kisha bërë këtë, nuk do t'isha sot këtu. Pa im është se unë u lidhëm me një të deklasuar. Në vënd që dëgjoj e shok të mi, thank you.
edhe. Më morë mamë. Si ka qenë është një jetë? Po pëse s'lejmë rove, Olirë? A kishe lekë me vetë? Kisha. Po mami, papin e në ka thënë që nuk kemi hlla. Pa ty japi besu nga një pako juve tani. Ashtë. Mere ti gëmë. E rritur të ke qenë. Po ti këtë dërish? Në tri disa ditë, sa të qmallë. Pase do vetë të gjenë i punë. Të t'ju shqetsojmë. Së ta njeri, he? Kam ardhur për punë. Ka shkres nga zyra e punës? Po, sigurisht. Mos e di. Sa shkoll ke?
11 klasë. Ti nga zanati salatorit? Po, kam të tretën. Ku ke punuar më përpara? Nuk kam qenë punë. Po atëre, ku ke mësuar zanatin salatorit? Në burë. Mund të vish nesër? Më duhet ti ke kam një punë komitet. Hajtë miru pafshë. Miru pafshë. Alosho, ku sa? Zeneli? Zeneli jam. Po, po Zeneli. Çfarë kishe? Po, unë vërtet ju kam kërkuar fuqi punëtore, po jo njerëz do si dama, të dalë nga burgu. Pse flet kështu? Po, sepse ju e dini, këtu është një kantier i rëndësishëm, dhe jo çdo njeri mund të punojë këtu. Çoje në një vend tjetër, shoku i sa? Dgjoj Zeneli. Ne e dim se është kolektiv jeni ju, prandaj dhe vendosëm ta sjellim tek ju. Ai bëri një gabim në jetë. Dhe për këtë si mendon, ta flakim te? Nuk është puna aty, shoku i sa, por Zeneli duhet të jesh sa më gjerë. Ti kuptosh më thellë sa gjera. Dakord? Mirë, mirë. Hallin e punës shoku Thanas. Po unë bisedova me. Nëse ti mos u shqetëson. E di çka ti. Absyt na gjen një vajzë të mirë tani, ëh. A bëjmë çka ti? Mirë. Jo, djallë. Unë po të pranojnë punë. Por, mos haro se kushe. Ti vetë e thes, apo ke dal nga burë. Ne këtu jemi një kantier i rëndësishëm. Prandaj puno mirë. Bej gishtin kokës. Dhe mos e dritë bishtin. Ha? Mirë. Do t'i apësha zemit. Do fillosh punë. Mirë. Ai fundë bardhë. Faleminderit. Miru pafshë. Mirë. Ditë në mirë. Shok, më falni. A dini që ku është shoku Azem? Ja te keke atje, po punon. Falem dhe. Shoku Azem. O shoku Azem. Një minutin. A, që kishe? Më kanë dërguar të punoj këtu të kjo. Më dha shefi këtë letër për ty. Do të fillosh që sot? Mirë. E po mirë atë. Shko në magazin të rikë pajisi. Do të vide unë atë. A në mërë. Dite mirë. O, Murat! Urdhëro! Ku vajtë e djali, ma? Nga hoteli, baj. O, Azem! Urdhë. A është e vërtet ajo që dëgjova për te? Po, si çfarë? Jo, po, mu duk djali mirë, prandaj thash. Po, dime.
bën këtu? Këtu më caktuan. Meri ropa dhe e me mua. Kam një vend bosh në dhomën time. Beqarin? Po. Dize. Faleminderit. Do të qëndrosh këtu sonde apo do të ikësh në shtëpi? Po, do vete të marr plaçka ti. Pastaj ti tregoj dhe nënës. Shumë mirë bësh. Jo. Për çdo hall që të kesh, do të më thuash mua. Dakor? Dakor. Po ju ku njini? Po më ka folur Isai dhe Thanasile të gjemjes tuaj. Ti shtroju punë se më ka gjithë tënë. More vesh, ti i këmë tani. Besimi e shoku i klasës. Ata që e kishim shok nuk të kujtohet. Pas ka ikur. Pas ka ikur. Ku shkon ti shok? Ja, një minutë, se kërkoj një shokun tim aty pra. Është ndaluar. Cili kërkoni? I Besim Shkëmbi, po e njoh unë atë. Ja, e lajmëroj unë. Prit aty.
tjetër. Kush më kërkoj? Ja, ja, dje. A, profesor. Një minut, po të gjithë. Dërimet e mija, profesor. Si, nuk po më një. Nuk po kujtojsh. Ta preskoj unë kujtesin. Monsieur Brahush, shoku i Burgut. Kam thënë se ke bërë kthesë. Je futur studimeve. Je përveshur hekurave. Shumë mirë po bën. Po përpiqem të shlyej gabimet e mia. Ai, jo profesor. Të rrenë menje. Edhe mua më janë vardisur shumë. Po Brahushi e din se çdo të thotë pishti qenin. Ja ka pirë lëngun jetës Brahushi, profesor. Bishti qenit është i shtrembër. Dhe atë sa do që ta tërheqi. E, prap i shtrembër mbetet, ha? Kjo dhe puna jote. Deri sa ke qenë njëherë i dënuar, deri në varë, bishti qenit do mbetesh. Shporu. Maskara! Largohu që këtej! Shporu të thash! Mirë këtër, po të erdi prapë, më thuaj të mua. Shoku Azem, do m'japësh dhe një leje, të kam bërdisë nësot. Edhe dhe jo, tani do vete të amarë, mu mbush mëndja top. Ikë merë, ikë dhe të këzosh. Të falim i nderit shumë o Shoku Azem. Ska një që. Shdo gabim besë, lajë të punë, ti mos e mbaj mëndje me ti. Qëndroj ju shokve pranë, sepse ata din të shumë. Shoku Azem, më kanë vjedhur paratë. Më kanë vjedhur paratë e televizorit. Kjo është të mërshme. U bë kaq kohë që i mbaja. Gjezo, mos i ke lënë një vend. Kontrollova shumë mirë, Shoku Azem. Kanë shpërthyer kasetën. U bë kaq kohë që s'kemi patur vjedhjen kanë tjerë. Gjezo, pagoj dhe moreve shabuja. Lomni. Kontrollomni. Beso! Kështu beso vla, jo? Dhe gjok të ti. As kush nuk të lejon, që të silesht të me shokun, more vesh apoj. Qfaj ka muna shoku Azem? Juve e pata ti do gjithë vetë.
dorezat u gjendën atje. Pastaj, gjatë kohës që mua më kanë humbur parat, ai ishte larguar nga vendi punës. Kur unë u tha shokëve, ai ishte i vetmi që u prek. Ti Gjezo, bën shumë mirë që na sinjalizon. Por mos rrumbe, më nga dalë. Këto punë nuk bën fat e fat. Ju keni kujdes, dhe ne do të ndjekim të qështë. Faleminderit, faleminderit. Nuk e pse flet kështu. E shekte? Kështu jam unë. Besa. Kjo shenjë do të ndalohet për të rjetën. Nuk është ashtu. Profesorin e ke takuar? Jo. Shumë keq. Të shtunën jemi ftuar në shtëpinë e ti me rastin e daljes në pension. Ai ka kërkuar që të vish dhe ti. Ju keni jetën tuaj. Ndje që jam i tepërt në disjush. Faleminderit, po. Nuk mundem të vi. Pse flet kështu? Ti për atë që bërë u dënove, dhe s'ke pse mendon më. Bile për atë përgjegjësi kemi dhe ne. Ju nuk keni asnjë lloj përgjegjësie. Mase edhe tani nuk është mirë që porim bashkë. Jam e bindur që nuk po bëj asnjë gabim që porim me ty. O, Besimi, pëse se ke sjellat dokumentin e shkollës? Apo kam, këndër më ndalesh? E kam gati, ty a sjell nesër? Mirë, shumë mirë të bësh, ullu. Ore, Besimi, sikur ka numër sa parande nga ju më duket. Digjoti? Ty jesi më mi shoku në zemë, brigadieri. Këtë mësë është i mua se këtë pyes. Më revesh apo jo? Edhe djo këtu. Hapsyt. Se pondo dhe gjithë flakën rrugë. Më revesh? Hajten. Edhe më silla të këthash. Mirë. Fornet, konjak, ponç, apo lëngmolle. Nuk do marrje, thashtë të bizetoni pak. Mirë, vetë se pa hyrit gjata. Unë dua që ti të lësh të qetë Besimin. Pas ka marrë për sipër, që të ndrejgjish botën, ha? Po urdhëroj, fol. Si e ke hallën? Të thash pra për Besimin. Aha. Për Besimin. Po unë atë e kam shok të vjetër. E njo më parë se sa ti. Si të letë jetën atë, ha? Shok, more. Ai nuk ka asnjë lidhje me ty. Ashtu, ha? Si e bërë kështu.
mbete gjithë ditën klubi. Unë do të bëj ç'të më doj qefi mua. Ma dëgjove ti? Po, nuk të lëm ne të bësh të duash ti. Shoqëria tonë parazitve. Po tregon vendin. Vetëm pa moral. Pa moral se... Moral... E kemë ngut? Kam ca punë, por e bisedojmë rrugës. Erdha për ato vendet e paplotësuara. Në fakt ato po studioj. Tuam sjell njerëz të mirë, ato si to, si punat i besimit. Që si ish besimi. Nuk ndrejnë këta njerëz. Kot merrem me ta. Kush ta tha këtë? Po fakte tregojnë vet. Parat, dorashkat, prahushi, pse pak të duken ty? Ti gjok të ti. Por është të shtynë të ndimosh të njeri gjallë. Partia. Ajo më mëson që ta përkrah njeri u i silët mire dhe që punon. Nejqë. Jo, në fakt, unë diçka bisedova me të në telefon, por jo për këtë problem. Pardon. Edhe unë vetë u çudit. S'më mori mendja që ju ishit shprehur në atë mënyrë. Zeneli modhi një lumë akuzash ndaj besimit dhe unë e qartova. I thashë të mos merresh më me gjëra të tilla të paverifikuara. Nxitohet nga ndonjëherë ai, po. Nëse, nëse. Së çësh një tip që i vartiset. Dini që pikërisht nga ai duhet të ruhet. Ndaj besimit ne nuk kemi asgjë. Pasha të gjithë. Gëzuar, besë. U gëzova tje. Ali, ti e takova brigadierin tënë, Azem. E kam patur në zënës, në shkollën e mramës. A i murdëroj të vijat e kjo? Dhe qëko shpa tjetën, më thënë? Mirë bëri. Kishtë menim shumë të mirë bërë. Më falni për të gjitha shqetësimet ju kam sjell. Njeriu mund të gabojë. Rëndësi ka fakti si e kupton ai këtë. Çdo gjë kalon lehtë kur një fatkeqësi ndjen se ke njerëz të mirë pranë. Atë gëzuar. Profesor! Zi, s'paja varë më shokët të në vjetër të burgët, e? Largoni që këtej, ju janë i pirë. Ne, jam fare esë. Aj! Aj, kujtonë! Se ju keni harruar që i ka qenë në burg. Në burg. Jeton me mshirën e të tjerave. Unë jetoj me djersën e balit. A jo. Për thuja këtyre ti, profesor. Unë të një rrëllën bal. Ma i gojnë po të themë se. Largo, largo që këtej. Ti s'mund të heqë është dorë nga hajdu të laku. Dhe prap në pirullë që të përfondoj, shporu! Maskara! Largo t'i besë! Unë maskara! Po më të të cujën për një një të mërë profesorë!
Πιστένει τον Πέτας! Τι σηκώνω δε φιάλλον. Να θέει και νούκτο το προφοντό έμεκτο. Όσον σπα μάρφα είσαι ψεμπινή ντάλε ρε είσαι τυφέ. Σε τι κάνω τώρα μπρο. Ρόγους, τα κόβα τσάντα σμόρ. Και όχι αγαρτάει τα γόν, κίσα πιέρτσα από... Πατά μαράν κιάφ μου. Ni no ni prefiero. Yo. No apo ñeri. Ñeri ne ñu shumë mirë. Po kemi qenë në burg bashkë ndaj. Cili? Një farë pesim shkambi. Po nuk kanë tjerën të tarë. Ligje për të. E di si shpunën. Ati e në kantier kanë humbur ca para. Janë vjedhur. Në base në ndimon me ndonjë konkret. Se në përgjës një mojë nësë të jetës? Me kënë se një, pra me. E të utën e keni prandën kanë tjerë nësë të jetës. E një shumë mirë në të tipë. E shë bërë huje e punë prandën. Ka të lodhën i lartë e poshtë. Afro, shenjat e gishtrimve në vendin e ngjarjes përputhen plotësisht me këtë kartel. Dhe më thënë, unë si jam dalur për rasin e mbërëm shumë. Nuk është fjalla thjesht për vjedhje. Përse e bërë atë? Forca e zakonit. Forca e zakonit? Mos vallë forca e zakonit është tyti të vjedhësh në vendin ku punon besimi, të zihesh me të, të flasësh keq për të dhe së fundit t'ja ngarkosh atij fajin. Këtu ka diçka më të thellë. Si gjithmoni për pikëcë, ti shef. Çfarë është brosh? Një borxh i vjetër. Histori e gjatë. A e tani më kërkoj këtë ndërë. Kush? Spahiju. A e tonë të të shite me qëto kush besimin marrëna. Dhe ti u zotove, në? Shpëshë. Lari borgjësh. Mirë, mirë. Malë sirat i pisatë e në bërë. Ka dhamë për të gërënë? Përgushi t'i vetë, apo i bëhët sot i shef. Se ta është kapterë, t'jetë në pusin forës. Jelë, datë, 29, 10, 80, 3. Ora, 20. Gjini të lungtu, të nëndëroni, në arken tuaj për darë. Me gëzime, jashtë të plëpshin. Meta dhe kristalli. Mami, që kemi në të mabarit? Një shoqe besimit. Prit pak. Bërë si dëndër të ke kjeve. I thuaj Margaritës nga ana ime të trashëgohet dhe jetë lumtur. Mirë, mirë. Miru pafshim. Mirash, në kokën tënde birë.